Një tentativë vrasi është parandaluar në Tiranë nga një efektiv i forcave Shqiponja. Ka qënë 39 vjeçari Taulant Mekollari, cili pas një konflikti me një tjetër person, ka tentuar ta godas me makinë së bashku me bashkëshorten e ti. Gjarja është regjistruar në bulevardin Migjeni, ndërsa efektivi i policisë shkelzen tafa, sa po ka parë incidentin e fjalë dhe përshkallëzimin e situatës, edhe pse ka qenë jashtë shërbimi dhe me rrobat civile, është afruar dhe kanë nxjerr armën për të neutralizuar 39-vjeçarin. Në ndihmë të punonjësit të Shqiponjave, kanë bërritur më pas edhe shërbimet e komisariatit të policisë numër 6, të cilët kanë bërë të mundur prangosjen e Mekollarit. Nga hetimet e kryera ka rezultuar se dy personat e përfshirë në konflikt fillimisht kanë debatuar në rrugën Besimalla dhe pas disa minutash janë konfliktuar sërish me grushte. Pas këtij sherri, Mekollari ka marrë makinën dhe ka tentuar dy herë rrallazi për ta dëmtuar 36-vjeçarin bashkë me të shoqen. Krahas arrestimit të Mekollarit, policia ka proceduar në gjendje të lirë edhe 36-vjeçarin i cili u përfshi në konflikt.